Aksidentet në qytetin e Vlorës janë thyer në një nga shqetësimet më të mëdha, e ndërsa dëmet materiale të shkaktuara prej tyre janë të pallogaritshme, një tjetër aspekt më i tmerrshëm i tyre është lëndimi apo humbja e jetës së njerëzve. Nuk ka munguar dhe shkatrimet e pronave. Shkak kryesor i aksidenteve në komunikatat zyrtare të policisë mbetet te kalimi i normave të shpejtësisë, pra shkelja e rregullave të qarkullimit. Por përpos komunikimeve zyrtare dhe ndjekjes penale të iniciuar ndaj shumë personave të përfshirë në aksidente të ndryshme në qytet, ende nuk është bërë asgjë konkrete. Mungesa sinjalistikës rrugore shënon një deficiencë të madhe në rrugët e Vlorës, e ndërsa dëmet materiale nuk janë të llogaritshme përballë frikës dhe pasigurisë që shkaktojnë këto të qytetarët, është detyrë policisë dhe vendorit të stabilizojë situatën e qarkullimit të mjeteve në rrugë, e para me kontrolle të shpeshta dhe më tepër patrulla, dhe e dyta me sinjalistikën përkatëse. Rruga e shkollës Marinës ku mbrëmjen e së mërkurës humbi jetën një 49 vjeçar këmbësor, nuk ka asnjë lloj ndriçimi apo vija të bardha, për të mos folur më tepër sinjalistikë e cila në gjithë aksin nuk ekziston. Ndërkohë rrugët e Rapi e prezantuar vetëm 2 ditë më parë në kronikat e televizionit Real për shkak të gjendjes së saj tashmë solli viktimën e radhës. Ndërsa në Vlorë shkaktojnë viktima në akse nga më të ndryshmet, në bashkinë e Vlorës askush nuk merr masa për sistemimin e situatës infrastrukturore dhe vendosjen e sinjalistikës në çdo rrugë. Dhe sa viktima duhet të shkaktohen që në bashki të lëvizin nga vendi për të sistemuar rrugët në këtë qytet?